të jetë dhome e mysafirëve. Nuk dua t'i shoh gjërat e Xhemilit këtu as pak, të lutem vazhdo të paketosh. Jo me ves, mos prekallëso. Mos fillo të më mërzitesh. Shko në dhomën tënde dhe ti vazhdo kështu. Nuk do ta bëj këtë, mos më kërko ta bëj këtë. Në rregull, Firati më do. Unë e dua Firatin. Besoj se do t'i kalojmë këto ditë. Mbaroj dhe shkoj. Mos e përmend më këtë të lutem. Qyshja I pas ka bler lodër gyneshit? Mund të ngjitesh lart e dashur. Por ti thjesht po I hedh benzin zjarrit. Kjo nuk është aq lehtë për t'u bërë. Gjym serim. Edhe sa na ka mbetur të jetojmë neve? Për hir të Zotit, kemi pasur gjithë ato të lashën e jetën tonë, e të na lënë të jetojmë edhe në jetën. Ku shkua? Ata thjesht dolen për një shëtitje, por ata do të vonohen pak, mos u shqetëso. Ajo duhet më kishte thënë për këtë. Mendoj se papai yt nuk e dinte. Mendoj për Jo, nuk mendoj kështu. Nëse do e dinte, ai nuk do të kishte shkruar kështu.